Rritja e inflacionit shkakton debate mes ekspertëve dhe drejtuesve të institucioneve financiare. Milva Ekonomi, drejtore i Instatit, kundërshton shqetësimin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Shkëlqim Cani se situata e inflacionit është jashtë kontrollit, duke thënë se është shumë herët për të shndëruar në alarm rritjen e inflacionit. Nuk mund të na hyj paniku për situatën e inflacionit në fund vitit, sepse ka vetë muaj të tjerë domethënë për të kuptuar situatën inflacioniste në vend. Është akoma shpejt për të thënë që jemi jashtë apo jemi brenda normave që kemi vendosur për situatën inflacioniste në vend, sepse edhe para vitit ne kishim një normë që ishte 3% dhe në shkurt inflacioni arriti 7.6%. Nuk mund të na hyj paniku për këtë gjë. Institucioni që është i caktuar për të matur inflacionin në vend është Shtati dhe nuk është Banka e Shqipërisë. Institucioni që bën komentet për situatën inflacioniste në vend lidhur me artikujt që janë në shportën e grupit të shpenzimeve të familjeve është Instat dhe nuk është Banka e Shqipërisë. Banka e Shqipërisë e përdor inflacionin për të vendosur politikat e veta monetare lidhur me interesin e kredisë dhe depozitës. Ekonomisti Gramoz Pashko mendon se arsyet e rritjes së inflacionit janë tërësisht të brendshme dhe janë transferuar edhe tek produktet ushqimore. Sipas Pashkos, ndikimi i rritjes së inflacionit do të jetë i konsiderueshëm. Pasojat këtu mund të jenë shumë. Një ndër pasojat kryesore është që rritja e çmimeve rëndon mbi varfron, si thuash, njerëzit që vetë kuptohet janë të detyruar të blejnë më shtrenjtë ato mallra për të cilat kanë nevojë. Pasojë e dytë është prapa jo makroekonomike, që ka të bëjë me rritjen e ekonomisë, sepse banka qendrore do jetë detyruar të ndërhyjë. Ndërhyrja e saj do të thotë të rrisi përqindet e interesit, rritja e përqindeve të interesit do të thotë paksohet kreditimi në ekonomi, do të thotë që bizneset të goditen. Ndërhyrje tjetër mund të ishte një zhvlerësim i mtejshëm i lekut, gjë që do rëndonte përsëri pozitën tonë tregtare, sepse ne jemi një vend që importon 3 herë më shumë se sa konsumon nga prodhimi vendas. Çmimi i mallrave ushqimore është një element vërtet shumë i ndjeshëm. Pjesërisht rritja e çmimit të energjisë, pjesërisht është spekulative, pjesërisht është forcimi i euros. Rishikimi nga ana e qeverisë tarifave për telefoninë fikse dhe tavanin e energjisë elektrike do të ekuilibrojnë situatën sipas ekonomit. Neve kemi bërë re që muajin e fundit ka pasur shumë diskutime, debate, natyrisht është arritur edhe në disa rezoluta për të parë se si mund të lëvizim kufirin e konsumit të energjisë elektrike në familje, dhe gjithashtu lidhur edhe me tarifën e shërbimit të telefonisë fikse ka një lloj marrëveshje midis qeverisë dhe përdoruesve të këtij shërbimi. Sipas Pashkos, qeveria është institucioni i vetëm që duhet të ndërhyjë nëpërmjet disa elementeve indirekt, siç është rritja e të ardhurave dhe liberalizimi i tregjeve. Qeveria s'mund të ndërhyjë duke i administruar këto. Për mendimin tim ka qenë një ide e gabuar ajo e krijimit të komisioneve, të grupeve, të akademikëve për të përcaktuar çmimet. Çmimet i përcakton konkurenca, kërkesa dhe oferta. Por tregu duhet të jetë një treg sa më i liberalizuar, në mënyrë që këto çmime të rrëzojë konkurenca. Rritja e inflacionit u bë e dukshme gjatë muajit shkurt pas rritjes së çmimeve për energjinë elektrike, telefoninë fikse dhe transportin urban. Ndërkohë, disa ekspertë shohin si shqetësuese faktin se moneda vendase leku vazhdon të jetë i mbi çmuar, edhe pse inflacioni është drejtrritjes.